Pas lërgimit nga Shqipëria, sekretari i shtetit e në të undi Blinken ka postuar fotografi nga takimi zhvilluar me përfajsuesit e drejtsis, duke të në mesajin se reforma në drejtsi është të ilbesore për vendin tonë. Reforma në drejtsi është të ilbesore për Shqipërin dhe për pjekit e saj për integrimin në bashkimin e Europian. U takova me drejtuesit e reformës në drejtsi në Tiran për të përgëzuar progresin e tyre në avancimin e shtetit e së drejtës dhe luftimin e korupcionit, shkroj sekretari Blinken në rjetin social Twitter. Këto fotografi publikoj edhe mbasada Amerikanë në Tiran, që teksoj se sekretar i shtetit e në Tony Blinken për së rriti angazhimin e qëndrueshëm të shtetit të bashkuara për reformën e drejtsi në Shqipëri gjatë akimit me kryrët e drejtsis, me gjithë se reforma nuk është e shpejt, e përsosur apo e letë. Ky është momenti që institucionet e reja të drejtsis të veprojnë me gucim dhe i pandë shkueshmëris dhe të nëzisin besimin e publikut në sundimin e ligjit. Këto sfide janë të mëdha, por shtetet e bashkuara që ndrojnë fort pas këtyre institucioneve dhe do të mbetemi të palëkundura në mbështetjen ton, thuhet në postimin e ambasadës. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken deklaroi gjatë vizitës së tij në Tiranë se partneriteti i Shteteve të Bashkuara me Shqipërinë është më i fortë se çka që ndonjëherë. Këto komente i bëri në përfundim të takimit me kryeministrin Edi Rama, që shënoi fundin e vizitës së ti tij tetorëshe në Tiranë, ku u prit nga presidenti Bayram Begaj, ndërsa pati një takim me drejtues të katër institucioneve më të rëndësishme të drejtësisë.